Tre qendra vaksinimit do të ketë Universiteti Luiz Gurakuqi i Shkodrës në funksion të procesit të vaksinimit për studentë e pedagog. Një javë përpara nisjes së vitit të ri akademik, rektoria Suzana Golemi zbardhi edhe shifrën e vaksinimeve në rradhët e pedagogëve, që ka shkuar në 80%, ndërsa për studentët ende nuk ka një të dhënë përfundimtare. Një qendër vaksinimi duke filluar nga dita hane ku më qenë rektorati. Me qenë se këtu vinë edhe student marrin vërtetime të ndryshme, interesohen për regjistrimet në studimet bachelora dhe ashtu dhe master, kurse qendra e dytë duhet të jetë fakulteti ekonomik, me qenë se te fakulteti ekonomik janë njëjtë edhe fakulteti i shkencave të natyrës dhe fakulteti i shkencave shoqërore. Dhe qendra e tretë duhet të jetë fakulteti i shkencave të edukimit. Gjej rastin t'ju bëj thirrje të gjithë studentëve që të marrin pjesë në vaksinim. Në mënyrë që ata të mbrojnë veten, të mbrojnë familjarët e tyre dhe shokët e shoqet, po njëkohësisht na ndihmojnë edhe ne që të fillojmë mësimin në auditore. Në lidhje me pedagogët dhe stafin administrativ që shërben në Universitetin e Shkodrës, 80% janë të vaksinuar, ndërsa për studentët aktualisht nuk kemi një numër të saktë. Nisi universiteti edhe në qoftë se mësimi nuk do të zhvillohet në auditore, se kjo varet nga vendime dhe udhëzimet e komitetit të ekspertëve, ne i kena marrë të gjitha masat edhe për zhvillimin në online, se tashmë u kriju një traditë edhe për mësimin online. Çdo gjë është gati për nisjen e vitit të ri akademik, këtë herë me prezencë në auditore të studentëve, thot Golemi, e cila sqaron se degët e mësuesis janë më të prekura nga kriza regjistrimeve, por asnjë degë, thot ajo, nuk rrezikon të mos hap. Degët, infermieri, mami, fizioterapi janë mbyllur kuota qysh në fazën e parë, po ashtu edukimi fizik, ekonomiku, ku ka shumë studenta, paraqiten me pak studenta vetëm degët e mësuesis, gjë e cilave e tre edhe në universitetet e tjera. Dhe regjistrimi i paktit ty në studentëve lidhet me shumë arsye për mos zgjedhjen e këtyre degëve. Besoj se nuk ka degë që do të rrezikon që mos të hapen, por vazhdojnë akoma regjistrimet dhe sipas tabelave që mund të kontrolloni online, ka edhe fakultetet e dyta të cilët ju janë atashuar shumë degëve. Zhurmën e krijuar mbi shifrat e instat për regjistrimet e pranon, por duke u treguar e kujdesshme, të argumentoj përse ka ndodhur kjo gjë. Nuk mund them se kanë qenë të qëllimshme, për arsye se Universiteti i Shkodrës faktikisht ka 6 fakultete. Në 6 fakultete, 4 janë në drejtimin e mësuesisë, të cilët me vendim këshillit ministrave të gjithë degë janë futur në drejtim të mësuesisë. Po marr parasysh se disa prej degëve nuk përgatisin mësues. Pra bachelori nuk ka një program studimi që përgatit mësues. Ka pas një rënje, ashtu si edhe universitetet e tjera, por nuk besoj se vetëm Shkodra ka i këtë rënje të degëve të mësuesisë. Unë mund të flas me vitin e kaluar, regjistrimet janë më lartë se vitin e kaluar si vjet, edhe në degët e mësuesisë. Universiteti i Shkodrës është ndër institucionet e arsimit të lartë më të vjetra në vend, si dhe më i malli në veri, për te vështirësive të krijuara vitet e fundit, ai mbetet një qendër e rëndësishme universitare.